on this day. 1739 lindi në New York George Clinton, presidenti 4 i Shteteve të Bashkuara, 1805-1812. 26 korrik 1856 ka lindur gazetari, kritiku dhe dramaturgu me origjinë irlandeze, George Bernard Shaw. 1875 lindi babai psikoanalizës Carl Jung, psikiatër zviceran. 1908 lindi Salvatore Allende, presidenti marksist i Kilit. Po më 26 korrik por në vitin 1915 lindi Dimitër Shuteriqi, shkrimtar, poet dhe studiues i letërsisë. Ishte pjesëmarrës i luftës antifashiste nacional-shqiptare. 1928 lindi regjisori Stanley. Ai drejtoi filma si 2001: A Space Odyssey, Dr. Strangelove apo Lolita. 26 korrik 1943 lindi Mick Jagger, vokalisti anglez, lideri i bandit rock Rolling Stones. Sot ka ditëlindje dhe Helen Mirren, aktore angleze me famë botërore, lindi në 1945. 1959 është viti i lindjes së aktorit amerikan Kevin Spacey. U bë i famshëm për interpretimin tek American Beauty apo House of Cards. 1964 ka lindur Sandra Bullock, aktore amerikane e Speed apo The Blind Side. Në 1967 lindi në Sherbrooke Jason Statham. Statham është një aktor dhe producent i filmit anglez. Ai njihet për rolet e tij aktive të karaktereve aksion. Gjatë gjithë karrierës Statham ka kryer rregullisht luftimet e tij skenike me truke. 2018, vdes në moshën 82 vjeçare akademiku Adem Demaci. Demaci ishte një shkrimtar dhe publicist i famshëm shqiptar i Kosovës. Pas daljes nga burgu, ku ishte mbajtur 28 vjet, në vitet 90 u zgjodh kryetari i Këshillit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut, me qendër në Prishtinë. Gjatë luftës së Kosovës ishte zëdhënës i përgjithshëm i UÇK-s. On this day.